Punonësit e kadastrës në Vlorë vijojnë të qëndrojnë në ambientet e zyrave, ndërkohë që më datën 31 janar duhet të largohet baza materiale dhe 55 punonjës të transferohen në Tiranë për të vijuar detyrën. Në drejtori shkarkuar Sokol Shehaj ishte këtë të martë me styre, por gjatë hyrjes së nëndrejtorit për të takuar punonjësit e tij, këta të fundit e kanë duar trokitur dhe kanë shpërthyer në lot, pasi ka qenë pikërisht ai që ka mbështetur punonjësit e kadastrës, duke kundërshtuar transferimin e zyrave në Tiranë. Ai është shkarkuar nga puna për shkak se ka qenë në mbështetje të punonjësve dhe ka firmosur peticionin. Sokol Shehaj thotë se u bashkua punonjësve duke nënshkruar peticionin pasi kadastra duhet të jetë në Vlorë, aty ku janë pronat dhe nuk mund të lëvizë në qytete të tjera. Unë nënshkrova peticionin, u bashkova punonjësve edhe nisur dhe nga eksperjenca më pashme, këto që drejtoria vendore këto nga qenë gjithmonë në qytetin që duhet ishte, këto në Vlorë ose edhe në para në Tiranë, aty ku janë pronat edhe nuk mund të lëvizi në qytete të tjera. Kjo ishte arsye që mbështeta gjithë punonjësit edhe për arsyet familjare të tyre. Shehaj flet edhe për kostot që i solli firmosja e peticionit duke e larguar nga puna. Ka ardhur një email këtan që për lirimin tim nga detyra, sipas ndëshkuese, këtan për këtë nënshkrimin e peticionit. Punonjësit e kadastrës në Vlorë kërkojnë mbështetje nga përfaqësuesit ligjor, deputetët e qarkut, si dhe drejtuesi politik i Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës Bledi Çuçi. Ata theksojnë se nuk kanë mundësi të shkojnë çdo ditë në Tiranë, pasi nuk kanë as shtëpi dhe as mundësi transporti. Përveç kohës absolutisht të pamjaftueshme, çdo gjë tjetër është komplet e pamundur për neve, sepse ne jemi familjar, që kemi familjet, shtëpit, kemi bërë investimet tona këtu, kemi fëmijët tanë këtu, kemi familjarët, çdo gjë këtu. Ne s'mund të lëmë për një ditë, për 4 ditë dhe të shpërngulemi në Tiranë pa asnjë sqarim tjetër se çfarë kemi nga mbrapa këtij. Se ku do vemi, me çfarë do vemi? Do vemi ditë për ditë, na kanë siguruar transport, shtëpi, zyra, çfarë kemi në Tiranë? Nuk kemi as drejtorin këtu, as njëri që të na sqarojë për këtë gjë. Kam filluar në 2014 me një shkëputje të vogël 2 vjeçare dhe u riktheva në 2-3 vjetësh. Mendimi është, në mendimin tim, i pa drejt, ndryshojnë të gjitha kushtet e punës, s'kemi marrë asnjë lloj paralajmërimi, asnjë lloj informacioni se si do funksionoj. Transporti, kushtet e punës, është krejt ndryshe nga gjithë. Ne nga sot nesër nuk s'dim ku të vemi, ku do flëm Tiranë, do vemi, do vim. Janë të paktën me trafikun aktual janë të paktën 3 orë. Vajti ardhi. Na mjafton rroga për të përballuar gjitha këto shpenzime, nuk e di. Në punën siç e kemi bërë tërkohës. Nuk ka munguar në Vlorë, nuk ka munguar asnjë gjë. Ne kemi ardhur të shtunave në punë, ne nuk kemi munguar asnjëherë nga ana profesionale. Domethënë, nëse ka një ngërç, nuk është ngërçit e ne. Në asnjë moment nuk ka qenë. Ne kemi qenë ata që kemi punuar deri në orën 2 të natës. E din të gjithë. Problemi nuk qëndron te ne. Sepse e para punës jemi familjar. E dyta punës e kemi bërë punën me rigorozitet, na është kërkuar jashtë orarit të rim në punë. Protokollohet një urdhër në datën 23, i pari të këtij muaji, ndërkohë në datën 24 ne na bëhet urdhër për të ardhur në punë. Neve ishim të pa informuar. Dje kemi marrë dieni për këtë gjë. Janë 5 veta që janë nëna të sapo kthyer nga leje lindjes. Janë njerëz të sëmur, janë njerëz në prag pensioni. E kemi bërë punën jo hile, se është turp që jemi etiketuar si ajdutor. Këtu po digjet i njomi me të thatin. Të gjendet fajtori atje ku është. Me pak fjalë, po të duan ta bëjnë punën, le ta bëjnë. Dhe jo të tallën ne nuk jemi lecka. Jemi njerëz, jemi intelektual, kemi bërë një shkollë, kemi sakrifikuar, kemi lënë fëmijët rrugëve dhe po bëjmë të shmos që ta bëjmë punën siç është për të bërë. Fajtori të gjendet, qytetarët të na dalin krah. Kur s'po zgjejnë zgjidhje me neve këtu, ku do ta gjejnë zgjidhjen njerëzit? Ku do ta gjejmë bukën ne? Me çfarë do t'i ushqejmë ne fëmijët? Të bëhet siç ishte, të hapet sportele. Cili është interesi i qeverisë që e do hipotekën në Tiranë?